Gati. Mirë. Atëherë. Me të dhënat e orës 10:30. Pjesëmarrja është 12.928 anëtarë që kanë votuar. Ka do të thotë një shifër që shkon tek 17.2%. Pra janë dhënat e para një ore. Përgjithsisht procesi ka ecur normalisht. Nuk ka pas vonesa në fillimin e procesit. Në 2-3 raste që ka patur në një ndërprerje për efekt të qartësimit të situatave të votimit për anëtarë me kartë, janë marrë vendimet për kaqen komision dhe procesi ka vazhduar. Sa po të nxjerrim një të dhënë të dytë, të cilën do fillojmë ta mbledhim në orën 12, do t'ju bëjmë me dije e surin e pjesëmarrës. Zoti Gjana, keni fikë të dhëna në lidhje me parë cili e vëlluar në procesin që të vion, pasi disa prej kandidatëve thonë që janë përjashtuar vëzhgues të tyre? Atëherë, e para nuk është përjashtuar asnjë vëzhgues. Dua të bëj me dije se mbrëm deri në orën 12:30 ka vazhduar procesi i marrjes të propozimeve nga kandidatët për deputet dhe nga përfaqësuesit e tyre. Ka mund të plotësoj disa ditë më parë kandidati bashkë me përfaqësuesit e tij anëtarë në komisione, dje pas dite kandidati Kadilli ka përmbyllë të gjithë komisionet me përfaqësuesit e tyre, me kandidaten Hargji deri në 12 mbrëm kemi mbyllë të gjithë emrat e përfaqësuesve të saj në komisione. Ajo kalon disa komisione bosh nuk ka patur mundësi dhe sipas saj kohën e duhur që të mund gjinte për 10 apo 15 komisione, për cilat ajo ka pas dakordsinë që s'ka përfaqësim. Kemi patur probleme në 7 apo 8 raste të përfaqësuesve të kandidatit Shehaj, për arsye se erdhën disa propozime të cilat u refuzuan, u rrëzuan në komision. Dhe arsyeja ka qenë krejt e qartë, ose nuk kanë pas kartë anëtarësie dhe nuk kanë qenë në listat e anëtarësisë të partisë, ose janë deleguar nga një deg në një deg tjetër. Nuk është pranuar që vëzhguesi i kandidatit Shehaj Kavaj tjetë një antarë partije i Rogozhinës. Nuk është pranuar që vëzhguesi i kandidatit Shehaj në Maliq tjetë një antarë partije i Korqës. Nuk është pranuar që tek njësia 2, por është përfaqësues i zotit Shehaj këtu dhe pretendon padrejtisht që nuk ka, por është refuzuar një kandidat i cili është antari kryesisë partisë demokratike të DGP-s. Kjo nuk do të thotë se s'ka përfaqësim, por ka kritere saktësisht përcaktuara për të cilat komisioni ka marrë vendimet përkatëse. Unë po ju bëj me dije se vetëm në orët e mëngjesit deri tani për llogaritë të zotit Shehaj, kandidatit Shehaj, janë marrë vendime dhe janë plotësuar me përfaqësues të tjerë ose me përfaqësues të sapo propozuar Kruja, Lushnja, Dega 4, Kavaja, Maliqi, Shkodra, që ende nuk futet njeri nga përfaqësues të zotit Shehaj, kanë luajtur me emrat e dy vëllezërve, Gersi Jubani është antari Partisë Demokratike, ka vendim të komisionit të jetë në qendër të votimit, vjen një vllai i tij që s'është antari i Partisë Demokratike dhe pretendon të shkojë ai në vend të vllait, gjë që është e pamundur të bëhet. Dhe e fundit para gjysmore është bë dhe zëvendësimi i vëzhgueses
të Zotit Shehaj, teknësia 5, është deleguar atje dhe besetjet paracitur, Barbara Dhurim Doda, është larguar një zoj tjetër, e cila shkaktoj për 2 orë rjesht probleme në qëndrën e votimit dhe në këto kushte ka marrë një penalitet dhe është përjashtuar nga qëndrën e votimit, sepse me uzimin që të gjithë kandidatët e kanë, të gjitha dekët e kanë, gjithë komisionet e kanë, dhe është uzimi datës 8 qershor, para 5 ditësh, që është bërë qartë të gjithëve, ndalohet fotografimi dhe filmimi i fletëve të votimit, i listave të votimit dhe i ambjeteve të votimit nga individët brenda qendrës votimit. Një ndalim që është edhe për të gjitha llojet e zgjedhjeve. Zonja ka bërë veprimet kësaj natyre, është marrë ky vendim dhe është bërë zëvendësimi i saj. Kjo është situata deri tani. Besoj të lidhemi diku nga ora 12:30 për një njoftim të dytë. Ju faleminderit.